Pasi që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kaloi fazën fshehur azi, Allahu xhaleshanuhu urdhëroi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ta përhap davetin e Allahu xhaleshanuhu. Dhe kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam doli para popullit të tij në mënyrë të hapur në kodrinën Safa, edhe filloi të thrasë të gjithë me emër dhe mbi emër, me fise edhe kështu me radhë. Kështu që ju e dini, nuk ngjeli askush pa mos prezentu, sepse kur e shihnin se kush thret, edhe të gjithë ishin të një mendimit se me të vërtet me siguri ka diçka shumë të rëndësishme ki person, pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sa atë e dishin se është i sinqer, edhe e njihshin si besnik. Edhe prandaj, në mënyrë serioze e kapën lajmin e tij, edhe ata të cilët bile nuk kishin kohë që të shkojnë, të përgjigjen thirrjes së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dërgonin fëmijët e tyre, apo shërbetorët e tyre, apo robrit e tyre që të shkojnë të ndëgjojnë se çka do të thotë njeriu besnik, për të cilin nuk kishte asnjë farë dyleme. Dhe më thonë, çka thot ai, u kry puna, pra e pamundur është ai që ai të gënjeje. Këso mendimi dhe këso botkuptimi kishin populli i Mekës për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Para se ai të thot, të deklarohet se jam unë i dërguari i Allahut xhaleshanuhu. Pra, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pastaj u tregoi se unë jam i dërguar i Allahut xhaleshanuhu, por vetëm për ta ndërlidh u asulli një shembull për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që vetë ata ta vërtetojnë se me të vërtet, në më thonë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk gënjen, po do të ua thot atë që është e sakt dhe e vërtet. U tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i provoj faktikisht, u tha, si thoni o ju popull, pasi që ato u të bunë të gjithë, si thoni o ju popull, nëse unë u them juve se pas luginës vjen një ushtri, është nisë në drejtimin ton që të në luftoje, pas luginës, ju nuk e shini, është nisë ajo ushtria që të në luftoje neve, a edhe unë jam lajmëtari i një gjëje, a do të më besonit ju? Të gjithë i thanë, vallane, asë njëherë nuk e kina provu që ti të rinsh, që ti të gënjesh, ti ne të njohën asi besnik. Kur ata dëshmuën një gjëtë të tilë, atëherë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha, pra, unë jam i dërguar i Allahut, këm ardhur, i dërguar nga Allahut, zë shonë jam që tu të regoj, se ka një Zot, dhe sa atë duhet të besojmë. Edhe kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam filloi të folë këto fjalë, se unë jam i dërguar i Allahut, atëherë Ebu Lehebi tha, tebben leke ja Muhammed, tu thafshin duret, faktikisht ati ju thafshin dhe janë tha duret ati, tu thafshin duret ti o Muhammed, a për këtë gjë në këthira, për ne e kapëm me seriozitet këtë punë, ne ti të njohëm njeris më besnik për të gjithve, kur e ndëgjumë se ti për athrat, të gjithë ishim të interesuëm, vëjmë të dëgjëm shka të të në thush, se jena të bindu në atës se ti nuk në thua, diçka të në thë nuk në gënjen, diçka që nuk është e sa. Pra, e shifni qëfar kontradikte, qëfar kontradikte, që do të thotë se ata nuk e kanë besu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam vetëm pse u ka thonë se unë jam i dërguar i Allahut. Se ata duhet të shmangen idhujve traditës së kohë. A jo se
kanë dyshu në besnikërin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në më dhënë, as kush për tyre nuk ka dyshu, dëshim nuk ka pas as pak në besnikërin dhe në atë se më të vërtet besnik është në atë që e përcjell Muhammedit sallallahu alaihi wasallam.